Kush i motivon ata që votojnë më tepër Trumpin 40% me 37 për Biden, se Biden i është një politikan par excellence, do më thënë bazuar në gjitha institucionet, nuk ka bërë gabime. Por është çështja që Trumpi ju siguron paqen. Atë që thotë që unë luftën në Ukrainë mbyll brenda një nate e tjera, përpara rrezikut atomik, përpara gjithë kësaj situatet papritur, krijimi të një sistemi tjetër politik që Lavrovi me drejtë tha që jemi përpara përplasjes dy sistemeve botërore, atë të sistemit të krijuar pas luftës së dytë botërore dhe të multipolar system që po krijohet tani me ndëryrjen e vendeve të BRIC-ut. Prandaj këta mendojnë që ky është personi që mund të bëjë zgjidhjen për t'i shpëtuar nga lufta. Shumë pragmatiste, shumë e thjeshtë, indirekte, nuk mendojnë për konsekuencat, nuk mendojnë se çfarë mund të humbi perëndimin në këtë rast, nëse çedon edhe të tjera. Tani, në lidhje me Shqipërinë, unë mendoj që nuk janë në racional Shqip, të themi drejtën, sepse Shqiptarët e para ndjekin në Amerikën duke patur besim se kushdo që tjetë në Amerikë, edhe ne jemi dëshmimtar që kemi pare dhe naivitetet të shprehura, jo vetëm nga opinioni publik në nivel të ullët, po edhe nga politikanët që kur vjen për te Amerika e bëjnë një shablon që e ka vendosur Amerika edhe ne nuk e diskutojmë këtë gjë. Do me thënë, e kanë shumë të pamundur që të bëjnë një analizë kritike edhe midis konkurentëve. Por, për shqiptarët, duhet të them që politika e Bidenit për rajonin është shumë me interes sa politika e Trumpit. Kjo shpjegon një rënje të... Po, edhe shqiptarët tu nuk e kuptojnë pse, po, sepse e gjithë problemit tonë është çështja nacionale dhe Kosova. Unë mendoj që zgjidhja që mund t'japi prezidenti Trump është një zgjidhje tillë që i intereson një stabiliteti politik, një zgjidhje që ai e ka provuar që ishte një zgjidhje paralele e projektit Abrams, do më thënë, ne po ju japim mirë qënje, ne po ndërtojmë një qëndër në Beograd që do të bëjnë fluksin e pareve dhe juve, do më thënë, kjo është një approach tepër simplistik edhe që nuk funksionon në Ballkan, sepse ajo që i ka bërë kundërshtar është mënyra se si kanë vepruar sërbët ndaj shqiptarëve historikisht, se shqiptarët kanë bashkëpunuar ekonomikisht, financiarisht, edhe sot janë me sërbët, do të thënë partnerët e tyre kryesor. Dhe ajo është vetëm një nga pikat ku do ndalemi me së fundi që ne do të përsërisim prapë. Ajo që ka një rëndësi që kërkojnë Trumpin është pikërisht ai moment që me drejt profesori e tha që është pjesa politike në Shqipëri. Duhet të kemi parasysh që kjo administrat në shumë raste ka gabuar në atë mënyrën e perceptimit që një pjesë e shqiptarve ka. Janë bërë gabimet tila, një pjesë ju kanë thënë që pos mbajtët një pozicion të imponuar Dohani Bar, të gjitha këtore veprimet që kanë bërë ndaj liderit të pjesës së opozitës dhe tjera, kanë krijuar një papëlqyeshmëri që reflektohet, që mendojnë që kur të vit Trumpi do tjetë me thjesht, sepse mund të bëjë një zgjidhje për të ndëshkuar Bidenin për politikat e ti që ka bërë edhe në rajon, edhe në Shqipëri. Kjo është ajo pjesa që shqiptarët preferojnë Trumpin më me shumicë për interesat që po tjetë për zgjidhje që të ketë, se sa... Besoj kanë nevojë, domethënë, ta ballafaqojmë këtë mendim. Mentor, ndryshe nga çfarë pam përpara.